Pra mund të largohet thua, si e shikon? Dhe çfar Zoti Duka deklaroi që ka kërkuar një pagë shumë të lartë apo jo? U shpreh në këtë drejtim që nëse ka një pagë shumë të lartë, ne nuk mund ta barazojmë, le të themi, ose ti ofromi. Nëse ka një pagë lartë, edhe ai tha ne dorëzohemi, siç ishte edhe rasti Mancinit që la Italinë për Arabinë Saudite. Por nga duke qenë se nuk ka rinovuar deri tani, e shoh pak sa të vështirë. Në fakt bëri përshtypje deklarata e Silvinjës kur erdhi në Shqipëri që tha kemi projektin, e shoh veten pjesë e projektit, por gjithsesi kjo firmë e vonuar më kujton pak edhe atë që ndodhi me Edi Rehan që mund të rinovojmë, të rinovojmë, të rinovojmë edhe në fund nuk rinovoj. E shoh si një hap, sikur po merr kohën edhe do të largohet pa shumë bujë. Gjithsesi asgjë nuk është e sigurt, po nga gjithë indicjet që unë besoj që kam, them që trajneri Silvinjo mund ta ketë mbyllur me Shqipërinë. Paga aktuale që ka te kombëtare Shqipërisë, qoftë e dim se sa shkon afërsisht. Shkon afërsisht 1.1 milion euro dhe është një pagë e cila nuk mbulohet vetëm nga Federata Shqiptare e Futbollit, por në bashkëpunim edhe me qeverinë shqiptare. Dhe është një pagë që ndahet edhe për ndihmësat apo jo, nuk është vetëm për trajnerin. Është edhe për ndihmësat, pasi ka ardhur me gjithë staf, edhe stafi i Silvinjos nuk është i vogël, madje mund ta krahasojmë edhe me ekipet më të mëdha, asgjë nuk mungon fakt nga ky drejtim. Sa vetër stafi? Stafi, po të llogarisim fizioterapistët, mjekët, dy ndihmësit trajner që ai i ka marrë dhe dy që ishin këtu shkon te 8-9 veta. 8-9 veta, prandaj nuk është një pagë që merr një njerëz. Andaj duhet të serioz. Flitet që ka kërkuar te 5 milionë euro apo? Jo, këto janë spekulimet e tregut, nuk besoj se e kërkon kaq, pasi po ta shohësh edhe trajnerët që në kampionatën e Europian paguhen shumë pak, trajnerët e ekipeve kombëtare në përgjithësi paguhen më pak se ato të ekipeve. Mund kujtoj trajnerin e Francës, Deschamps, që paguhet jo më shumë se 3.2 milion euro. Vetëm klubet mund t'i ofrojnë paga të tilla, por gjithsesi Silvinjo mund të ketë nga informacionet interesen nga klube spanjolle, të cilat mund t'i ofrojnë një pagë shumë më të lartë se ajo që merr në Shqipëri, por gjithsesi mbetet për t'u parë, po siç e thash, tani janë momente më të vërtet delikate për sa i përket rinovimit.